Disa ditë më parë, Ministri e Kulturës Elva Margariti bëri me dije nëpërmjet një statusi në rrjetin social Facebook që ka nisur ringritja e kullës C të dëmtuar nga tërmeti i fundëntorit 2019. Ne realizuam një vëzhgim me kamerën tonë për të parë nga afër kryen e këtyre punimeve. Por për fat të keq, deri ditën e sotme në këtë hapësirë nuk ishte as punonjës dhe as mjete. Muri Kalaz vijon të jetë i dëmtuar dhe siç duket nga pamjet, nuk ka nisur ende punimet, ndryshe nga çfarë deklaron Ministri e Kulturës. Muri Kalaz së Durrësi të dëmtuar rënë nga tërmeti 26 nëntorit 2019. 6 muaj më pas nisi puna për zbatimin e projektit që kishte si qëllim restaurimin e plotë të këtij monumenti të trashëgimisë kulturore. Faza e parë ndërhyrjes kishte të bënte me pastrimin e territorit dhe largimin e pjesëve të dëmtuara, të cilat do të rivendosen sërish në objekt. Për tej deklaratave, puna ka mbetur në këtë pikë, ndërsa pritet restaurimi i kullës C, që u dëmtuar rënë nga tërmeti i fundëntorit 2019.